diskutime një njerëz që mund t'i ndihmonte për të zgjidhur probleme dhe për të bërë diçka për këtë krajinë të Himarës. Falenderoj Partinë e të Drejtave të Njeriut, Partinë Demokratike, Partinë e Lirisë dhe gjithë partitë opozitare, të cilat më mbështetën në këtë fushat dhe stafin tim të mrekullueshëm që janë të palodhur dhe bën një punë shumë të mirë. Pa ata nuk mund të arrija këtë rezultat. Dua të them se unë do jem këtu, do filloj numërimi kutive, himariotët kanë verdiktin e tyre, himariotët folëm, tani na kanë ngelur të numërojmë kutit, edhe mendoj që asnjëri s'do t'i prek këto kuti se janë kutit e votimit të cilat himariotët votuan për djalin e tyre të nesërm, kush do të jetë kryetari bashkisë. Unë u falenderoj të gjithë, këtë kisha për të thënë, unë do jem këtu edhe nesër, do jem këtu të punoj për himariotët, të punojmë të çojmë programin tonë deri në fund. Ju falenderit shumë. Shqipëria ka një histori të gjatë kontestimi votash. Parti politike në çdo proces zgjedhor i kontestojnë votat, ndryshe nga vendi ku ju jetoni, ku humbësi pranon ose fituesi pranon rezultatin. Do ta pranoni rezultatin e zgjedhjes sidoç të ketë votuar himariotët. Tani duhet të dini një gjë që këtu në këtë fushat kishte zbritur pothuajse gjithë administrata shtetërore e cila me presione dhe me kërcënime kanë friksuar një pjesë të himariotëve, po himariotët janë nga ata që edhe kërcënimet nuk u trëmbën. Erdhën, treguan veten e tyre në kutitë e votimit dhe pjesëmarrja ishte 1% pak më e lartë, pothuajse 10%. Kjo tregon se himariotët nuk e ulin kokën. Sa më shumë presion u bën, aq më shumë revoltohen. Dhe kështu çfarëdo rezultat që të jetë, do shikohen ato që janë regjistruar, ato shkeljet që janë bërë, edhe ajo është puna e KQZ-s të marrë vendime, nuk është puna që kanë dhënë himariotët. Nuk ka pasur. A do pranoni rezultatin që do dalë nga rezultati është verdikti. Verdikti çfarë kanë votuar? Ato do t'i mësojmë në ditët në vazhdim. Po kërcenime dhe presione ka patur shumë, si që edhe ju vetë duhet i kini parë, gjitha administrata, ministra, deputet kanë qenë këtu, i kanë parë edhe vete, i kanë parë edhe të tjerët. Po ata kanë punë e tyre, unë kanë punë në time, kam bëra një punë të pastër, me sinceritet, dhe punova vetëm për himariotët. Qëllimi im kryesor është të punoj për himariotët, u jap atyre një shpresë. Duke parë himariotët që shikonin te fytyra ime një shpresë, ajo më ka dhënë, më ka prekur në shpirt se këtu njerëzit duan diçka. Duan diçka që u ka munguar për 12 vjet. Edhe ma karta shikojnë atë në fytyrën time, e parë te fytyra ime, edhe kjo më jep një gëzim shumë të madh. Ju falenderoj. Do kemi ditë të tjera. Zoti Gjikuria, ju lutem. Un do jem fitues, Tavo, apo të doj të vi të punoj për mua, si për jesh i mirë pritur. Po unë jam fitues i kësaj gare, jam fitues se himariotët më kanë besuar dhe jam i sigurt që më kanë besuar me votën e tyre. Shqipëria pas jeni rikthyer në Shqipëri pas më shumë se 30 vitesh e mendoni që do të ishte kaq e vështirë sa ju thoni sot për shkak të gjitha këtyre presioneve si pretendoni ju si opozitë? Kjo ishte... E mendoni më të lehtë betejën apo më të vështirë? Unë edhe atje në Amerikë jam marrë me fushata të ndryshme, po në ato fushata kam punuar për të tjerët, kurse këtu ishte punoja për veten time, punoja për njerëzit e mi, ishte pak më e kënaqshme. Me gjithë presionet për mua ishte diçka e veçantë që do më ngelet në memorje për shumë kohë. A punoje gjithë opozita për juve? Opozita pa diskutim, ka punuar për mua, ishin këtu edhe njerëz që më ndihmuan, po jam i kënaqur për mbështetjen. Për mua mbështetja është gjëja më e mirë që më dhan, edhe u jam mirënjohës. Faleminderit shumë. Faleminderit.